10 hektar tokë bujësore për fshirë dhe prodhime simisëre të tjera janë ndjekur plotësisht në fshatin Kadriaj të bashkisë Lushnje. Fermerëve që pastrojnë beturinat e thata, vazhdimisht zjarret u dalin jashtë kontrollit dhe shkaktojnë situata emergjente dhe dëme të konsiderueshme në kulturat bujësore, madje duke rrezikuar edhe banesat. I ndihmuar nga era e fortë, zjarri i rën rreth orës 11 në Kadriaj u është afruar banesave të fshatit dhe vetëm fal pozicionimit të zjarrfiksëve, policisë së shtetit, por edhe vet banorëve të fshatit janë frenuar flakët. Uniformat blu në vend gjarje jo vetëm kanë ndihmuar në shuarjen e flakëve, por edhe po punojnë për të identifikuar autorin e rënies së zjarrit.